Shikues të televizionit Scar, mirëmbrëma, mirë se vini në kandidati. Ai është një 27 vjeçar i angazhuar prej vitesh në tregun e punës dhe tashmë me dëshirën për të kontribuar në politikë. Kam kënaqësinë të prezantoj Musa Coha, kandidat i Partisë Socialiste Qarku Elbasan. Përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Kush është Musa Coha për te këtij kandidimi? Çfarë duhet dim për ty ata që nuk të njohin? Musa Coha është një djalë i ri, i lindur dhe i rritur në Elbasan deri në 15 vjeç. Pas kam marrë në Tiranë, ku kam bërë shkollën e mesme, të lartën, masterin, punët, angazhime të ndryshme profesionale, po jo vetëm. Kam punuar në administratë publike, ku njoh shumë mirë procedurën publike, pra procedurën e komplet funksionimit të shtetit. Njëkohësisht kam angazhuar edhe në projekte në biznese private, si menaxher projektesh në fushën edukimit dhe në shoqërinë civile, pra kam prekur nga pak në gjitha fushat, dhe aktualisht kam themeluar dhe drejtoj një startup në fushën e teknologjisë dhe edukimit. Musai është një djalë i ri, angazhuar, i cili përpiqet të angazhohet dhe ta bëjë vetë ndryshimin. Sepse unë besoj fort që ndryshimi vjen kur ti angazhohesh. Ne si të rinj kemi dy opsione, ose të rrim kafe gjithë ditën, të ankohemi dhe të kritikojmë, çka është mënyra më e thjeshtë që mund bëjmë, ose të angazhohemi. Të angazhohemi duke u vetë angazhuar për të bërë ndryshimin. Asgjë nuk ndodh sot për nesër, çdo gjë merr kohën e vet, por ndryshimi fillon nga ne. Fillon nga unë, fillon nga ju dhe fillon nga gjithë. Gjysmën e jetës e ke kaluar në Elbasan dhe gjysmën thuajse në Tiranë, fiks gjysmën i bie. Si të ka ndikuar lindja dhe rritja në Elbasan dhe më pas përballja me kryeqytetin? Janë shumë larg si cilësi jetese, si qytete? Tani, unë me vërtet kam ardhur që 15 vjeç në Tiranë për të ndjekur angazhimet e shkollës apo punës, por me zemër dhe mendje kam qenë në Elbasan. Prindet e mi jetojnë atje, dhe thuajse çdo fundjavë kam shkuar në Elbasan dhe njoh shumë mirë edhe Elbasanin, jo vetëm qytetin, por edhe si qark. Normalisht kam vendosur të kandidoj në Elbasan për t'i dhënë për punuar dhe për t'i dhënë Elbasanit atë zhvillimin të cilin e shoh në Tiranë. Pra, e njoh shumë mirë problematikën e Elbasanit, e njoh shumë mirë problematikën e zonave rurale dhe e di shumë mirë çfarë potenciali ka Shqipëria duke e parë zhvillimin që merr Tirana. Çfarë të lidh ty emocionalisht me Elbasanin më shumë? Kur shkon atje, ke një lloj ndjenje që të lidh më së shumti me qytetin tënd? Duke u angazhuar dhe me arsimin, duke punuar me arsimin dhe vetëm në Elbasan, por edhe në gjithë Shqipërinë, dhe duke qenë se Elbasani është qyteti i dijës, ka qenë është do të jetë qyteti i dijës, ne duam në Elbasan dhe një nga pikat kauzat e mia po themi që jam angazhuar edhe në politikë, edhe në Partinë Socialiste, ka qenë ndërtimi i një qendre teknologjike moderne, siç është TUM në Tiranë, do ta ndërtojmë në Elbasan tek ish materniteti, këtë mandat, sepse të rritë Elbasanit, të rritë qytetit, të rritë fshatrave, pra të gjithë qarkut, meritojnë që të kenë një hapësirë ku të zhvillojnë potencialin e tyre në Elbasan, nga Elbasani, pa u larguar nga qyteti dhe të aksesojnë tregun ndërkombëtar nga aty. Ti je 27 vjeç, një i ri, futesh në listën e të rinjve në Shqipëri. Ndërkohë ke pasur eksperjenca në shtet edhe në privat, pra në administratën shtetërore edhe në privat. Si kanë ndikuar këto eksperjenca në formimin tënd sot, që të kanë bërë ky që je sot? Unë besoj që gjithë secili prej nesh është një mozaik pra tërësia e eksperiencave që ne kemi në jetë. Patjetër në çdo hapësirë pune kam me munduar të përfitoj eksperiencën nga eprorët e mi, nga mënyra e tyre e menaxhimit, nga mënyra e tyre e leadershipit, por jam munduar gjatë gjithë kohës të shoh ku unë mund të kontriboj. Kam punuar në Agjencinë Kombëtare të Arsimit, Formimit Profesional dhe Kualifikimeve, agjencia që angazhohet në zhvillimin e skelet kurrikulave, dhe aty ne jemi munduar që të përshtasim komplet skelet kurrikulave e shkollave profesionale me Bashkimin Evropian si pjesë dhe një grup kapitull të negociatave. Thënë këto, ti ndihesh mirë kur puna jote që o bën nga zyra shkon paralele dhe me investimet që o bën në shkollat profesionale, në Elbasan, po edhe në gjithë Shqipërinë. Si u bëre pjesë e listave të Partisë Socialiste për qarkun e Elbasanit? Kur ishte ai moment që vendose që të marrësh pjesë në politikë? Fiks kur kam qenë angazhuar në punën në shtet, në administratë publike, sepse aty kuptova që ne me vendimet që marrim përmirësojmë jetën e qytetarëve. Thënë këtë, nëse ti do të përmirësosh jetën e më shumë qytetarëve, duhet të angazhohesh në politikë, sepse politika është mënyra më e drejtë për të bërë ndryshimin që i shërben gjithëve. Vendosa të angazhohem, jam angazhuar edhe më herët në trajnime të ndryshme pranë Partisë Socialiste, por kam përfunduar Akademinë Politike të Partisë Socialiste 12 fundjava, shumë intensive. Më pas kemi ndjekur dhe kam aplikuar tek platformat deputeti që duam, po nga Partia Socialiste, një rrugtim pas rrugtimi, mbyllën një rrugtim, fillonim një tjetër, në mënyrë që sot jemi në listën e kandidatëve për deputet
të qarkut e Elbasanit në listë hapër. Procesi i emërimit ose i propozimit tim në listë ka kaluar disa procese, siç e përmenda, nga akademia, deputeti që duam deri tek finalizimi i listës shumë emërore të listës fituese të Elbasanit. A ka rënë miti që duhet mik ose para për të qenë në politikë dhe për të ecur në politikë? Unë do thosha duhet qëndrueshmëri, duhet këmbgulje, duhet angazhim, duhet dhe ide të forta me argumenta të forta. Për të idealizmit që ti ke, ky mit ka rënë? Personalisht, unë kam rastin konkret, personalisht i matë nuk e di ku i ka zyrën PS-ja, as njerëzit e mi, kështu që kam studiuar, kam punuar, kam aplikuar, kam diskutuar, kemi debatuar, kemi shprehur mendimet tona të ndryshme edhe në tryezat të ngushta të akademisë politike, kemi dhënë opinionet tona, aplikohet e platformat e deputetit që duam, jemi sot në listën fituese të Partisë Socialiste për qarkun e Elbasanit. Pra çdo i ri që do të angazhohet, duhet të angazhohet me një qëndrueshmëri. Jo çdo gjë bëhet sot për nesër, gjërat janë procese, angazhimi politik është një proces i cili merr kohën e tij, duhet të kontribosh, të rikontribosh pa u ndaluar. E ke pasur këtë besim që në fillim apo të ka ardhur gjatë rrugtimit tënd? Shiko, unë mendoj që unë bëj timen. Unë angazhohem me gjitha forcat e mia si Musa. Dhe unë besoj që duke parë edhe duke analizuar edhe, po themi tani, Elbasanin apo edhe Tiranën, mendimet e mia dhe idetë e mia i shkojnë për shtat nevojave që kanë qytetet tona. Ti mendon se të rinjt janë më shumë dekor në politikë apo i shtojnë realisht vlerë asaj? Pra, a e kanë të rinjt e sotëm kapacitetin e duhur, eksperiencën e duhur për të qenë në politikë dhe për të udhëhequr ligjet e ardhshme që do vendosin pra rregulla për vendin dhe për qytetarët? Tani, unë mendoj që huazojnë shprehje teksa presim na piqen kushtet na ndogjën dëshirat është konica. Të rinjt e sotëm që jetojnë në Shqipëri apo në diasporë, të cilët kanë informim të mjaftueshëm dhe të arsyeshëm, duhet të angazhohen pa pritur kohën e duhur, kur është momenti i duhur, sepse nuk ka për të ardhur ndonjëherë momenti i duhur, që të angazhohesh në politikë, por edhe në fusha tjera të jetës. Thënë këtë, të rinjt e kanë gjithë mundësinë që të bëjnë ndryshimin dhe Partia Socialiste në këtë zgjedhje ka 96 kandidatë që janë për herë të parë. Kështu që qartazi nuk janë dekor dhe nuk kanë lidhje me dekorin, po janë aty si vendimarrës sot, por edhe nesër në mandatin tonë të radhës. Po imagjino, të vjen pak si çudi kur ti aplikon për punë në një biznes dhe të thuhet që duhen 5 vjet eksperiencë, duhen 4 vjet eksperiencë, dhe në fakt futesh dhe kandidon në politikë me zero eksperiencë, me zero bagazh politike. Nuk po e them në rastin konkret, se më the që ke ndjekur akademinë, po në tërësi për të rinjtë kam fjalën sot, ka një vetbesim të tepruar ndoshta apo? Unë nuk mendoj që si biznese, e diskutojmë në pjesën e biznesit, por për flasën për politikë, nuk besoj që ka edhe nëse të rritë e kanë vetë besimet të përuar, nuk besoj që ka një leadership partije politike, flasur Partinë Socialiste, që mund të besoj dikuj që është ka pritshmëri të paprekshëm për një mjedis të arsyeshëm. Kështu që them këtë, gjithë secili që është në listë ka kaluar një proces. Procesi ka pas disa procese të tjera inside. Çfarë do të thotë termi der moder për ty? Derem ka që një nga rubrikat tona më të bukura që kemi bërë gjatë fushatës dhe që jam kënaqur më së shumti, sepse ne kemi shëtitur në shumë fshatra dhe qytete të qarkut të Elbasanit, ku kemi takuar qindra mira njerëz, kemi diskutuar mbi shqetësimet, problematikat, mënyrën si ata e shohin politikën, sugjerimet që ata na japin, më besoni që njerëzit e shohin dhe e lexojnë dhe interpretojnë politikën mbase ndonjëherë edhe më mirë se gjysma e Tiranës, sepse janë të updateuar çdo ditë dhe unë kudo që shkoja më thoshin po ne ty të kemi pa, ne e dim kush je, ne e dim çfarë ke studiuar dhe ti je kandidat për deputet i Partisë Socialiste, ne ty do të mbështesim, sepse gjithë e duan rinin, e duan rinin që angazhohet, e duan rinin që ka projekte konkrete për qytetin dhe për qarkun. Si e shihni ju Elbasanin sot? Cila është sfida kryesore që ka në optikën tënde? Elbasani sot është një hap larg të qendrurit qendra më e madhe ekonomike në Shqipëri, me ish metalurgjikun që po rivitalizohet, do të kthehet dhe po kthehet në një qendër, në një business center, ku disa kompani do të alokohen aty dhe do të sillen të ardhurat për qytetin, po edhe për qeverinë, për taksat qendrore. Rivitalizimi Kalas është një projekt që ne po angazhohemi dhe po e bëjmë, e cila do të
mundësoj jo vetëm zhvillimin e zonës Kalas, por komplet nga qarku do të ketë hapësira që edhe fermerët e Shebanik e Vllanicës apo të gjinarit mund të aksesojnë pjesë të tyre në Kalas, duke dhënë mundësi turistëve dhe turizmit të zhvillohet. Njërkohësisht qendra teknologjike që sapo ju përmenda është një hapësirë e dedikuar që ne bashkë me Tumon duam të sillim Tumon 2 në Elbasan pra të bëjmë një hapësirë moderne teknologjike për gjithë trit e qarkut tonë. Tregani është gjinari dhe fonari, 3 pikat turistike të qytetit të cilat po marrin akoma unë ndjesha në gjinar, po marrin akoma një zhvillim dita ditës, kështu që Elbasani është sot një hap larg të qenurit një Tiranë 2 në thonjza, sepse do ketë zhvillimin më të madh. Plus është aktualisht 20 minuta larg Tiranës me rrugën që po bëhet nga Rrogozhina deri në Lekaj do të jetë 40 minuta larg detit dhe është vetëm 50 minuta deri në Qafan në kufi e Maqedonisë. Kështu që është qendra e zhvillimit ekonomik të Shqipërisë. Jeni në listë të hapur dhe garon le të themi pak në disavantazh me disa figura kryesore që janë në listë të mbyllur dhe pastaj në të njëjtën garë me figurat e tjera që janë në listë për qarkun e Elbasanit. Si e sheh këtë garë, sa të vështirë e sheh për të qenë në parlament? Çdo garë ka vështirësitë e veta. Për mua është privilegj dhe përgjegjësi shumë e madhe që jam në listën e Partisë Socialiste për qarkun e Elbasanit. Nuk e shoh si një garë të vështirë, nuk e shoh si një garë që të padrejtë. Unë jam kandidati i Partisë Socialiste për qarkun e Elbasanit dhe ne kemi bërë dhe po bëjmë një fushat shëmbullore në gjithë qarkun e Elbasanit duke qenë në kontakt të vazhdueshëm me ato që është më rëndësishëm me qytetarin. Duke dëgjuar, duke marrë këshilla dhe duke analizuar gjitha shqetësimet dhe problemet e tyre që kanë. Ti e sheh politikën si mision apo si profesion? Kam disa profesione të tjera, kështu që politika për mua është arti të bërit gjërave në shërbim të popullit. Është një mision, është një mjet që ti duhet ta përdorësh për të realizuar një projekt. Nëse do kishe vetëm një fjali për t'ju drejtuar brezit të ri sot, ata që të gjojnë, që janë në moshën tënde, ndoshta edhe më të rinj, cila do t'ishte ajo? Ne jemi gjithë sot dëshmitarë se si nëpërmjet angazhimit gjërat mund të ndryshohen. Ajo që unë do doja për jush është në 1 maj në kutinë e votimit të shkojmë gjithë bashkë. Të votoni Partinë Socialiste dhe të votoni kandidatin tuaj të preferuar. Si i ri, si djali i qytetit, do doja që të kisha mbështetjen tuaj. Për të bërë bashkë gjërat, për të bërë bashkë projektet për Elbasanin dhe për të bërë bashkë çdo projekt për fshatin dhe për qytetin. Për të dhënë bashkë një zë gjithë qarkut tonë. Më duket se i keni mësuar shumë mirë këto fjalimet e fushatës dhe mesazhi ishte i drejt për drejt për ata që ndoshta janë targeti juaj për t'ju votuar në këto zgjedhje. Kush mendoni që do ju votojnë, të rit apo ata që janë brezi i të moshuarve, le ta themi, kë shikoni më shumë si votues potencial? Tani, unë po komunikoj me ju, po flas me qytetarët, kështu që patjetër që i drejtohem qytetarëve. Të them drejtën, nuk kam një target group specifik me grup mosha apo target group geografik. Ne do marrim vota në gjithë qarkun. Kjo është fjalia ime. Ju do merrni vota gjithë qarkun, pavarësisht të targetit, pavarësisht nga Belshi, në Peqin, në Cerrik, Gramsh, Elbasan, Librasht, Trajans, kudo. Pse do ta mbështesin Musan? Sepse Musaj ka treguar që me përpjekje dhe me vendosmëri, me shumë punë, gjërat që zotohet i realizon. Është një djalë që asgjë nuk i është dhënë, por ka punuar, ka luftuar për të marrë gjërat që sot ka. Është një djalë që do të bëjnë Elbasan atë që shen Tiranë. Do të japi Elbasanin një ritëm tjetër që e ka Tirana. Do të bëjë Elbasanin një lagje Tiranës. Ke pasur ndonjë mos sukses apo dështim të vogël në jetë që ndoshta të ka demotivuar ndonjëherë në ambicien tënde apo në qëllimet e tua që të ka ndaluar ti arrisësh ato? Nuk do thosha që nuk kam pas dështime, por do thosha që kam mësuar shumë në jetë. Nuk ka rëndësi sa herë bie, rëndësishme është sa shpejt ngrihesh. Patjetër që unë jo gjithmonë ja kam dalë të bëj projektet apo angazhimet që kam pas, por ndërkohë për mua gabimi është përsëritja e gabimit. Kështu që dhe nëse nuk ja del në këtë garë që ti je në parlament, çfarë do bësh më pas? Do fokusohesh vetëm tek biznesi jot, startup jot, apo do vazhdosh të japësh kontributin e pakurthyer në politikë që ndoshta në një të ardhme sërish të përmbushësh qëllimin tënd? Për mua Elbasani, sepse shpesh më njerëzit më pyesin pse në Elbasan dhe në Tiranë. Pra ke më shumë njohja apo network në Tiranë dhe jo në Elbasan se nga që televiziv vogël. Për mua Elbasani si qytet dhe si qark ka zënë një peshë shumë të madhe,
në vendimarrjen time që unë të kandidoj në Elbasan. Dhe është shumë rëndësishme që projektet të çohen para, shumë rëndësishme që të bëhet qendra teknologjike, shumë rëndësishme që të bëhet revitalizimi i Kalas, shumë rëndësishme që të bëhet automotoparku, shumë rëndësishme që të bëhet ish metalurgjiku.